Ministrin e sezonit veror, Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka kryer 131 inspektime në gjithë qarkun e Korçës. Burime pranë kësaj drejtorie bëjnë të ditur se ka pasur dhe inspektime jashtë planit të programimit, këto të kërkuara nga subjektet për pajisjet me akt miratim. Përveç bareve dhe restoranteve, kontrole të cilat janë në bashkëpunim dhe me AKU-n, ky inspektoriat është fokusuar tek shërbimi sanitar, akomodimi, gastronomia, produkte kozmetike e të tjerë. Po të njëjtat burime, thanë se rritja e numrit të emigrantëve ka bërë që kontrole të ushtrohen edhe pranë klinikave dentare, laboratoreve, si dhe inspektim për akreditim pranë qendrave shëndetësore. Nga kontrolet e ushtruara në gjithë qarkun ton nga kjo drejtori, nuk janë raportuar raste të shkeljeve, pasi sipas tyre, pjesa më e madhe subjekteve ku janë ushtruar kontrolet kanë më shumë se një vit që janë mësuar me masat e reja dhe nga viti i kaluar deri në muajin korrik, ato janë zbatuar. Në lidhje me parandalimin e përhapjes së COVID-19 dhe masat e marra, vetëm në muajin qershor janë kryer 1371 monitorime. Nga ISHSH bëhet e ditur se për muajin korrik janë dhe 114 subjekte ku do të kryhet kontroll, siç janë ujësjellësa dhe më pas hotelet e zonave turistike.